Skuš mora se podvijen more. Se? Pse mora vloju, kejt burat rani. A ka një bur në rozull të kësor që fol drejt? Hm? Jo ndo që rrinë shtremë. Rrë shtremë të fol drejt. Bravo, bravo, bravo. Jo, hec s'po vi, hec edhe më zgabo, me mua afru se ta kalë gjej qipin. Hec më fa, pra.